E pabesueshme ajo që ka ndodhur në Francë në harkun e pakorëve. Vendi do të shkojë në zgjedhje të parakohshme teksa presidenti Emmanuel Macron, në daljen për mediat pas mbylljes kutive të votimit për zgjedhjet europiane, ka njoftuar shpërndarjen e asamblesë kombëtare. Partia e Macron është shkërmoqur në zgjedhje nga ekstremi djathtë, rivales së tij historike Marine Le Pen dhe kreu i Elizës, për herë të parë që nga viti 1997 vendos të shpërndajë parlamentin. Ky nuk është një rezultat i mirë për palët që mbrojnë Europën, prandaj nuk mund të veprojë sikur të mos kishte ndodhur asgjë, tha Macron, duke treguar se zgjedhjet mund të mbahen më 30 qershor ose 7 korrik. Lista e partisë Macron e kryesuar nga Valérie Hayère mori 15.2% të votave, krahasuar me 31.5% të partisë Le Pen, sipas një vlerësimi të bërë nga Instituti Ipsos, ndërsa 5 vjet më parë, hendeku midis dy partive ishte jo më shumë se sa 1%. Gjatë fushatës javëve të fundit, kreu i listrës së ekstremit të djathtë Jordan Bardella kishte këmbëngulur vazhdimisht se do të kërkonte një shpërbërje të asamblesë në rast të fitores, dhe këtë thirrje e përsëriti sërish para se Macron të komunikonte vendimin. Sa kaq Marine Le Pen nuk e fsheu as pak gëzimin teksa komentoi për herë të parë rezultatin arritur nga partia e saj dhe vendimin e Macron. Unë vetëm më mund të pres këtë vendim. Ne jemi gati të qeverisim nëse francezët duan të na japin besimin e tyre në këto zgjedhje të reja, tha ajo. Zgjedhjet e reja në Francë pritet të zhvillohen 20 deri në 40 ditë nga shpërndarja e asamblesë kombëtare sipas nenit 12 të kushtetutës. Ndërkohë në vendin e tretë në Francë renditen socialistët me 14.3% e Jean-Luc Mélenchon me 8.3%, republikanët e qendrës së djathtë me 7% e ambientalistët me 5.6%. Pjesëmarrja vlerësohet në 52.5% e elektoratit dhe është pjesëmarrja më e madhe në zgjedhjet evropiane në 30 vitet e fundit në Francë.